pour comprendre l'Albanie communiste, nous devons d'abord nous intéresser à ce qu'il s'est produit avant. Remontons donc le fil de l'histoire à une période d'il y a 30 ans où l'Albanie n'était même pas encore son propre pays. Enver Hoxha, futur chef du Parti communiste, naît en 1908 à Gjirokastër sous une Albanie dominée par l'Empire ottoman. Comme dans plusieurs pays avant la Première Guerre mondiale, les désirs nationalistes sont en hausse dans les nations de l'Empire ottoman. Les guerres éclatent dans la région des Balkans et c'est en 1912 qu'Ismail Cemali proclame l'indépendance de l'Albanie. Indépendance ne rime toutefois pas avec paix. Hoxha est scolarisé de 1923 à 1930 dans un lycée français à Korçë, puis obtient une bourse d'études offerte par le roi Zog. Grâce à cette bourse, Hoxha a l'opportunité d'aller étudier les sciences naturelles à l'université de Montpellier en France. Cependant, dû à ses résultats insuffisants, sa bourse est suspendue. Il ne finira donc pas ses études. Suite à cela, nous sommes en 1933 et Enver Hoxha se rend à Paris où il fait la rencontre de communistes français et albanais en exil et où il se fait endoctriner par leurs idées marxistes-léninistes. Pendant ce temps en Albanie, le président Ahmet Zogu se proclame roi Zog Ier. L'Albanie devient une monarchie en 1928. Il veut la laïcité du pays et souhaite l'occidentaliser. C'est pourquoi il supprime l'islam comme religion d'État et interdit le port du voile. Il fait aussi disparaître des coutumes traditionnelles telles que le qanun et la vendetta pour mettre en place un code civil inspiré du code Napoléon, le code civil français. Le régime autoritaire de Zog est soutenu par l'Italie fasciste de Mussolini. En Europe, nous observons la montée des régimes fascistes et totalitaires avec la prise de pouvoir d'Hitler en 1933 et Mussolini qui est déjà sur la scène depuis 1922. Enver Hoxha revient au pays en 1936 et devient enseignant de français à son ancien lycée. Il n'a toutefois pas abandonné ses idées marxistes-léninistes en France et continue de les diffuser en Albanie. En 1939, tout éclate lorsque l'Italie annexe l'Albanie encore sous l'emprise du roi Zog. Cette occupation engendre évidemment des réactions de la part de la population albanaise et des groupes de résistance commencent à se former. Nous sommes maintenant en 1941 et c'est dans ce cadre qu'Hoxha rentre en politique et fonde le Parti communiste albanais, parti soutenu par l'homme d'État yougoslave Tito. Le parti d'Hoxha commence à prendre une réelle ampleur à la Seconde Guerre mondiale, entre autres grâce à son rôle de résistance face aux occupants. Après la libération de l'Albanie en 1944, le Parti communiste albanais d'Hoxha est le seul à être encore solide et à avoir un soutien de la population. C'est donc comme ça qu'Enver Hoxha réussit à prendre le pouvoir sans aucune opposition ou protestation et proclame l'Albanie la République populaire d'Albanie. Après la prise de pouvoir d'Hoxha, la vie de millions de personnes se voit complètement changer. Grâce à des entrevues réalisées auprès de gens ayant vécu le régime communiste, nous pouvons nous mettre dans leur peau et mieux comprendre cette partie de l'histoire. Tout d'abord, voyons comment se passait le quotidien de ces gens sous oppression. Unë jam 76 vjeç sot. Kur ka hy komunizmi në Shqipëri, jam kanë 4 vjeç. Jam i datninës 48, 1948. Shqipëria u shtliru nga fashizmi italian dhe nazizmi gjerman me 29 nënor 1944. Kështu që në atë vit, unë jam kanë pali limë. Në 28-ën, 1948, kam limë. Deri në moshën 10 vjeç, afërsisht, nuk kam ditë se që është komunizmi. Pastaj, vitin 1957, kam hyrë në klasën e parë, aty na është folë për herë të parë për komunizmin. Ç'është e vërteta, lufta u bë për shlirimin e Shqipërisë nga djemë të ri, partizan, të cilët kishin idealet komuniste. Por, mas shlirimit, ndryshoi nuk I meti
Enver Hoxha nuk I meti strikt parimet marksiste-leniniste, por filloi diktatura e komunizmit. Lidhja parë ishte me ish Bashkimin Sovjetik, deri në vitin 1962, I cili ky e prishi njësinë në Bashkimin Sovjetik dhe filloi të maj vin ashpër të Stalinit. Për mas kësaj periudhe, Enver Hoxha u lidh me komunistat kinez, me Mao Tse-dunin. Edhe aty nuk I eci pazari mirë, u prish edhe me Kinën e Mao Tse-dunit dhe Shqipëria meti tërësisht e izolume. Si vendi komunist më I egër në Europën lindore. Kam pyet si ishte jeta e përditshme. Jeta e përditshme e imja personalisht dhe e familjes e të parë dhe të mi ishim fshatar me kolektivizimin e pronës, u bën kooperativat bujqësore, niveli jetes ishte shumë I dopt, vetëm në fshat ushqeshin me bukmisët dhe me pak blektori që na lejoshin me majt atëherë. Në vitin 1962, unë bëra shkollën e mesme, bujqësore për agronom të mesëm. Shkolla. Dhe në 66-ën marrova shkollën. Pastaj prej mas shkollës mesme, u aktivizova në punë si agronom I mesëm në zonat malore, në purt të Dugagjinit. Atje ishte jeta shumë e vështirë, shumë me sakrifica. Prej atje, unë vazhdova shkollën e lartë dhe marrova në vitin 1979 shkollën për agronom dhe mora diplomën titullin agronominal. Atëherë, jeta e përditshme u qoshin në gjes heret, shkoshin punë, punoshin 8 orë, 9 orë, me orare të zgjatëna. Pastaj vishim shtëpi, u merrshim zakonisht me punë të shtëpisë, merrshim punime dore, bashim me grep, me qenisje për me përgatit pajen vajzat e reja. Mama të kujdesishin për bebat se I merrshin qerdha, I qoshin nadjen qerdha në kopsht. Pastaj mas ditën mundeshim me dalë me shoqet për shembull në vajzat e reja, me hangër akullore, me hangër një past në mbëltore. Kena kanë shumë sigurt natën kur kena dalë mramje, sepse s'ka guxu kush për me të thënë një fjalë as me të bakur gjë, se ka kanë regjimi I tillë që po me thënë diçka. Jeta e përditshme ishte shumë e vështirë. Një regjimi komunist është një regjim diktatur, të cilët njerëzit privohen nga drejtat dhe lirit e tyre. Kishte mungesë liriet, kishte mungesë njerëzit jetonin në varfëri. Cilat ishin vështirësitë kryesore që përballoni çdo ditë? Vështirësitë kryesore ishin liria, shprehjes e mendimit, ishte kushtet e vështira ekonomike. Si ishte për me pas akses në gjana esenciale si buka edhe për ushqime? Si, ka pas mungesa, leku s'ka ken, edhe në përdyqane ka pas... Ka pas talon? Ka pas edhe mungesa për zotin, nuk është që... Heret ka pas në përdyqane gjana, ka pas në përdyqane heret. Ma vonë o bale ma keq. Për me marrë ushqime ishte shumë e vështirë, sepse u do të me prit në radhë gjatë, u qoshin qysh në orën 4 të mëngjesit, për me shku me marrë tamlin, kosin, dhe ishte çdo gjë me racion. Kishim një rreth për shembull, një shishe tamël që do të me piton familja me 5-6 vetë ose më shumë, ma nuk mundeshim me marrë ma. A ka qenë vështirë me gjitë punë? Jo, punë në fakt nuk ka qenë vështirë, sepse ka pas shumë fabrika,
edhe ki mujt me punu gjithkohë në për fabrika, në për kooperativa, në përgjësore, në fshatra. Më thënë, gjithë kush ka gjithë punë, nuk është se ka kene vështirë me gjithë punë. Po, ki gjithë punë, po, ki kërku punit, ka thani kja punë është, s'ki pas këme gjithë tjetër, se s'ka pas, a kuptan, s'ka pas punë. Nja ta dash me shku me punu, se ka kjenë shumë e vështirë me gjithë punë tjetër. Për kohën e komunizmit, puna ka qenë jo vështirë më gjetë. Në përgjithësi në kohën e komunizmit ishte punësimi ishte i detyrueshëm. Nuk ishte njerëz pa punë, por pagat ishin shumë të ulta. Nësa për ata që kishin arsim, të lartë sidomos, ata pagat i kishin më të mira në krahasim. Sa 2 herë paga një punëtorit ishte paga një nënpunësi. Nos témoignages révèlent d'une vie dure marquée par la misère et la pauvreté. Les pénuries de biens et de nourriture révèlent un quotidien inconfortable et rude. Dans la vie quotidienne, nous avons bien évidemment l'éducation. Comment le régime influait cet aspect important de la vie de chacun? Si ishte sistemi I arsimit dhe a ishte indikuar nga propaganda? Sistemi I arsimit për moshën teme ka qenë sistem arsim I përgjithshëm, I përhapur në gjithë Shqipërinë, në gjitha fshatat, ka pas arsim të mesëm, por ishte I politizuar. Ma shumë kishte propagandë partijake, por e rëndësishme ishte se populata ishte arsimume pothuajse 100%. Në gjitha fshatat, në gjitha qytetet. Por niveli I arsimit ishte në krahasim me sot ishte ma e prapametën halbë kuptohet se s'kishte teknologjia si ishte atëherë tash. është zhvillu këtë teknologjia edhe në arsim. Ka pas shumë persona që nuk kanë njekë shkollën hiq, që kanë me dalë analfabet, ose kanë bërë vetëm 4 klasë, 5 klasë shkollë, vajzat sidomos nuk I kanë çuar me vazhdu shkollat e mesme shumë. Por varet edhe prej familjeve, sepse kanë disa familje që kanë motë që detyrume dhe kanë vazhdu shkollat më mëdha. Por gjithsesi shkollat çdo të ka çu shteti për me marrë në universitet vetëm atë degë që ato kanë pas nevojë, nuk ke mujt me sjell degën ti çka ke dashur. Vetëm që ka dashur, për shembull, nëse ato kanë pas nevojë për mjek, kanë çu për mjekësi. Domethënë janë me bursa studimit. Sistemi I arsimit ka kena kush ka dash, ka studiu, kena bo 8 vjetë kanë kenë obligo, detyrueshme. Mrapa më nej kush ka mësu, ka kanë studenti mirë, ka vazhdu. Kush s'ka mësu, ka kërku I punë, ka hynë punë. Ka kenë mësënë në ardhe me këshu, me miqësi, me fjallë, ka kenë edhe me miqësi, me dash me shku I shkollë, kanë fut gjithmonë atë rekomandatit, si thënë, me miqë. Cilat ishin kufizimet për lirinë e shprehjes dhe të lëvizjes? Kufizimet ishin që nuk duhet të ishe kundër partisë, edhe në rase ka shumë arsye, ata nuk mund ishe me u shpreh, sepse burgoseshe, në rase të fliqe, se nuk ka ushqime, nuk ka liri, nuk ka burgoseshe politikë. Nous comprenons que l'école n'était pas un outil d'éveil, mais plutôt un outil de formatage. Les enfants se faisaient endoctriner dès un très jeune âge au régime communiste. Comme dans le stalinisme, Hoxha faisait une utilisation massive de la propagande et espère avoir une jeunesse communiste. Une question que nous nous posons tous depuis le début. À cette ère, comment étaient les droits et libertés des citoyens? Nous avons tous en tête le régime de Staline, mais était-ce pareil en Albanie sous Hoxha? Por nuk I mujt me folë kundër regjimit asgjë. Çdo gjë që ka qenë kundër diktatorit Enver Hoxha, ka qenë ndaluar, domethënë ti është quajtur agitacion propagandë dhe I fut në burg për atë gjë. Nuk I mujt me ndëgju këngë të huaja, me folë për vende të huaja, me thënë që ç'a bëhet në Itali, ç'a bëhet në Kanada, ku diun për vende të huaja, nuk është lejuar asgjë.
edhe regjimet fetare. Çdo gjë që ka bërë lidhje me fen nuk ka lejuar për u bë. Sepse çdo popull ka qenë ateist. S'ki mujt me foli fjalë të keqe për sistemin, për regjimin, për si thënë për parlamentarët. Për qeverinë s'ki mujt me thani fjalë të keqe se të kanë fut në burg. Edhe kur kanë qenë votimet kena votu tani saj. Ki votu veç për komunizmin, s'ki mujt me votu, a kuptan. A ka pas parti tjera? S'ka pas parti tjera, ka qenë veç një veç për një të ke shku ke votu. Ba mas me votu, të kanë ardhe të ashtu, të kanë marrë shtëpi, të kanë ba me detyru, të kanë detyru me votu për komunizmin. Liria shprehjes ishte e kufizume në kohën e komunizmit. Nuk ishte e mujtën me fol kundër pushtetit. Është me burg. E ishte fjala kështu. Kufizimi ma i madh, nuk ishte drejt lirie me shpreh, për i pak mesi, sidomos ndaj liderëve edhe ndaj pushtetit. Ose me fjalë tjera ndaj mangësive në ushqime, nuk u dënoshe me folë, dënote ligji. A kishte mbikëqyrjet ngushtë të popullsisë edhe si apo? Mbikëqyrja ishte shumë sepse ishin policia, sigurimi i shtetit, domethënë ata që mbikëqyrshin popullin në çdo hap të jetës tij. Në atë periudhë, po flasëm gjithnjë për periudhën e komunizmit, u servojoshin njerëzit, ishin njerëzit që paguheshin në msheft, kishte njerëz civil që jetoshin me punëtore fshatar, të cilët përgjoshin dhe raportonin në organet e punëve të brendshme. Po ti që se ki folë në fjallë të keqe janë ku për qeverin, kanë kënë spionet, kanë thanë, a kuptani, mëndet kanë ardhët kanë vishbu, kanë ardhët kanë njega, kuptani, se dash, s'ki mujt me folë i fjallë me thani fjallë të keqe, ose me dash me thanë, bota na i bota jashtë, me jetojmë mirë, na jetojmë keq shkretit e kështu, s'ki mujt me thanë se s'kanë fut në burg me thanë, na kena sistem të keq. Ka pas vëzhgim për tarës me thanë tyne pushtetarve ma të naltë, ka pas spiona shumë, që s'ki mujt me thanë një fjallë, sepse po me ta një dikush kanë fillu me të padit, që e të kanë marrë, kanë fut në burg, dhe me thanë ka pas shumë vëzhgim për tarës pushtetarve. Kanë ardhët kanë kontrolu në për shpia, në që se kjo armë, në që se kjo gjona që s'lejohen për shemë. A ke pas fik shtetin kur flishe opinione tonë? Po tjetër nuk është lejua se sa me shprej opinionin që ti ke pas, vetëm çdo gjatë qa ka thënë shteti, diktatori, çdo gjatë është me boja ashtu. Ti s'ki dasht edhe gjithë të ankojnë me livdu partinë. Rovë gjatë vlerë. Pa tjetër, unë si person, jo se kam pas frikë, po jam kanë jetë dokum që mos me folë kuna, sepse s'kishëm as arsye, sepse shteti atëherë m'jepte strehimin, m'jepte punën, pavarësisht jashtë dëshirave të mia, por nuk kishëm drejt me kundërshtu. Les droits et libertés étaient inexistants et même une petite opposition pouvait être sanctionnée. L'Albanie communiste avait une police secrète appelée la Sigurimi. Créée en 1943 par Enver Hoxha, la Sigurimi avait pour but d'éliminer les opposants au mouvement de résistance communiste de Hoxha. La Sigurimi surveille étroitement la population et est prête à sanctionner. La police secrète, un aspect très reconnu des régimes totalitaires, était redoutée par la population. Cette peur empêchait plusieurs personnes de réellement s'exprimer et empêchait plusieurs oppositions qui coûteraient la vie. Dans une société où la liberté d'expression était limitée, la population étroitement surveillée, les relations sociales et culturelles étaient elles aussi contrôlées. Si kanë kenë afektu me lidhjet sociale, edhe a ke pas frikë me njerëz që keni?
Në fare të ndoshta familja afërt, mund të ke pas besim, mos ke pas frikë, por me kujshit për shembull, me ndajt me thoni fjalë edhe të kanë pa ditë. Kanë shku, se të kanë pas edhe i natë, të kanë shku të kanë pa ditë, edhe kanë marrë policia të shtëpia unë. Marrë qeshnore, paka shumë ishin të mira, po edhe mos besim kishte, sepse sigurimi shtetit ishte infiltru në mes të shoqërisë, agentët e vetë, të cilët në rase fliqe kundra regjimit, ata të burgosëshin. Në historie ishin si mas rangjëve, si mas njerëzve, familjet e mira bashkoshin në familjet e mira në pikpamjet ideologjike, pikpamjet politike. Nuk kishin të drejtë. Ne që ishim me idealet e partisë, e të pushtetit, ne s'kishin drejt me marrë njerëz deklasum, njerëz që kishin pikpamje kundra qeverisë, dhe u rushim nga këto pikpamje, nuk i rishim larg. Çfarë ndikimi kishte propaganda në kulturë edhe media? Ndikimi ishte shumë i madh, sepse propaganda flitte vetëm për partinë, flitte për nevojat që kishte populli, ose tjerat, ajo i shërbente 100% partisë në pushtet. Propaganda në kulturë e në mediat ishin të kufizume, kishin vetëm gazetat që ishin për pushtetit, edhe televizion, një televizion ka pas, radio televizionin shqiptar, edhe ishte për pushtetit, bate propaganda në pushtetit. Por, lideri o hesi suprem Enver Hoxha ishte në plan të parë. Qoftë në kulturë, qoftë në art, gjithkund, primarja ishte Enver Hoxha. Por, gjithçka që bëhet në mbledhje, në organizim, gjithçka në fillim u flitte përpara se të marrësh fjalimin në udhëheqjen e partisë dhe shokut të tij. Do të bëjmë këtë. Kam të huja si janë leju djetë, po s'kena mujt me pas stacione të huja, që kena pas Italina për Jugoslavin, s'kena mujt me pas stacionet e tyne, se ka kene në lume për regjimit komunist. Kena pa veç stacion shqiptar, një stacion ka kene ko tjera, për 30 vjetëve të shi. Mediat kanë kanë, normalisht edhe mediat, ne vetëm një televizion kena pas, televizionin shqiptar, radio televizionin shqiptar. Mediat tjera s'është leju dhe ata dashtë me transmetu vetëm ata që ka thënë shteti. Do më thënë, nuk është leju me transmetu gjona tjera, është bërë një festival, festivali i radio televizioni një herë në vjetë për kulturën, për këngë, do më thënë, dhe aty vetëm këngë të huja dhe me veshje të thjeshta, se leju do më thënë, mu vesh me veshje ekstravagante, mu ly, mu gadit. Nuk ka leju me këllu këngë të huja, kështu gjanash, vetëm shqiptare, kështu gjë shqiptare. Nuk ka leju me lënë flokë të gjata, me lënë thëjtë të gjatë, as gjatë. A kishte ngjarje kulturore të ndalura ose të inkurajura? Ngjarje kulturore të ndaluara kishte, sepse nuk lejoshin me televizionet ishin të huja, ishin ndaluara. Qoftë televizionet italiane, qoftë edhe televizionet që i kishin afër, malazeze, jugoslave në atë kohë. Dhe ishin vunë aparatura që blokoshin valët për televizionet e huja. Shteti kishte ngjarje kulturore të cilat paka shumë ishin gjitha në shërbim të regjimit, por kishte edhe tjera, nëse ato nuk i shërbeshin partisë ose fliqin diçka kundra regjimit, ato ndaloheshin me njëherë. À ce moment, la méfiance régnait plus que tout.
Chacun avait peur à qui il se confiait, n'importe qui pouvait vous dénoncer sur le champ. La propagande était toujours aussi présente, on remarque comment Hoxha avait l'esprit supernationaliste et voulait que le communisme soit la seule autorité du pays. Il n'était pas possible de voyager ni de regarder des chaînes de télévision étrangères. En faisant cela, les Albanais se rendraient compte qu'ils sont le seul pays à vivre cette réalité et clairement Hoxha ne souhaite pas une révolution de la part de sa population. Dans cette quête de contrôle total, les religions et les croyances sont un ennemi idéologique à éliminer. Enver Hoxha éradiquant les religions en 1967, l'Albanie devient le premier pays athée au monde. Mais pourquoi faire cela? Le politicologue Karl Friedrich nous énumère 6 caractéristiques d'un régime totalitaire, l'une d'entre elles étant une idéologie qui ne peut être remise en question. Hoxha veut que le peuple soit unifié seulement sous son idéologie et pense que les religions séparent la population en différentes identités. Le communisme doit être la seule idée suivie par les Albanais. Les autres croyances étaient considérées comme des moyens de manipulation et un frein au progrès de la société. Si trajtojte regjimi besimet fetar? Regjimi komunist deri në vitin 63 i ka leju besimet, qoftë besimin ortodoks, qoftë besimin musliman dhe katolik. Pastaj gjoja dhe me administrativën e popullit i me lej këto besime dhe filloi në emën të rinisë revolucionare, filloi të prishte, jo të filloi, po i prishi kisha, xhamia, gjitha i kaloi në subjekte shtetërore, ju konfiskoi pronat e gjitha me thënë, deri në demokraci, deri në 19. Po, kur erdhi komunizmi, në vitet 1966 u mbyllën tana kisha, xhamia e u bë me tan ati, në qera più feja. Njerëzit e ka kena lalume, po njerëzit e proshpia, mshetas, u luqin edhe i festoshin festat. Po, tana fshetas, se nga kusht spionote e kështu krejushin probleme. A ka pas nalesa për njerëz që vazhdojnë me praktiku fen? Po, për atë punë mund të ketë pasaj, kush i ka festu në mënyrë të fshetë, për derisa a festu në mënyrë të fshetë, dihet që ka kanë frikë, kupton, ndoshta edhe të kanë maluar se më se dia, kupton, nuk njaftë na kanë pro taman. Se na kena bërë dhe kujdes, kupton, kur i kena ditë të gjane që janë të nalume, kena bërë kujdes, kena bërë në mënyrë të fshetë. Ta që vazhdojshin me praktiku fen, regjimi i dënonte, bëhet si mas binjeve që kishin, sa ishin, dikush bate autokritik, jo edhe mek, për me i pështu dënimit. Por dikush edhe bante u dënoshin në burg. Les mosquées et églises étaient fermées, transformées ou même détruites. Prier était devenu un acte illégal et ceux qui se faisaient prendre à pratiquer leur religion en secret risquaient l'emprisonnement, l'exil ou l'exécution. Enver Hoxha meurt en 1985 et laisse place à son successeur, Ramiz Alia, en tête du régime. Le successeur se retrouve à devoir diriger un pays faible, fatigué et qui vient de sortir de décennies de dictature. Alia met en place de nouvelles mesures plus progressistes. Par exemple, il réforme l'économie et entreprend des relations diplomatiques avec le reste de l'Europe. Après la révolution roumaine de 1989 et l'exécution du dirigeant, Alia avait peur que son tour arrive s'il n'apporte pas les changements nécessaires au régime. En 1991, il organise les premières élections pluralistes depuis 1944. Mais c'est quand même son parti qui l'emporte. Les communistes tombent 2 mois plus tard suite à une grève générale de la population. Lors des élections de mars 1992, le Parti démocratique remporte la majorité des sièges et le chef du parti, Sali Berisha, devient président. C'est le dernier régime communiste à tomber en Europe. Explorons les changements et la transition vers la fin du communisme. Vitin e fundit
jeta shumë u vështirësu, kishte mungesa në ushqime, u bë me racion çdo gjë, deri që me zhvillimin e lëvizjes demokratike u ndryshu sistemi. Në fillimet e sistemit ishte shumë e vështirë jetesa, sepse nuk erdhi nga komunizmi në demokraci, erdhi Shqipëria varfën, nuk kishte ushqime, mungohet e çdo gjë, pastaj mas viteve 1997 Shqipëria erdhi duke u zhvilluar, u rritën firmat private, kompanit. Si e ke përjetu tranzicionit pas rënjes e regjimit komunist? Po, unë si arsimum e kam prit mirë tranzicionin, por u zgënjeva sepse reformat ekonomike duke pas arsim profesional të lartë, unë më dëmtoj nga pikpamja ekonomike, sepse qysh nga vitin 1992 deri në vitin që dola në pension, unë nuk jam angazhu në punë. Kuptohet edhe duke pas edhe gjoja ta pikpamjet e klasë politike që erdhi në demokraci, se gjoja dhe me kem kënë kuadër i partisë punës, edhe psova ekonomikisht vujta deri që dola në pension. Vujta me i shkollu fëmijët, me dhënë arsimin, sepse doshin, pavarësisht se ishte arsimi i falës, po doshin shpenzime tjera, jo. Ka kënë një ndryshim shumë i madh, se u mbyllën ata pak fabrika që ishin që u shkatrunën, nulli banë njerëzit demonstrata, dolën për rruga, shkatrunën, ishin njerëzit shumë të revoltum, shkatrunën synë gjama, dyqana, që prishin fabrika, nullën këta gjana, dolën për rruga, dolën. Mana avash fillunën ndryshimet. Dihet që për një komunizëm e demokraci, dihet që nuk është e lehtë, ka pas probleme. Në kohën e komunizmit e kam jetu për 24 vjet. Mandej erdhi demokracia. Ishte një ndryshim shumë i madh, se në kohën e komunizmit s'kishim, na mungoshin shumë gjana. Punoshim nuk na delte rroga as me hangër. Kam punu për 11 vjet, e si që e zoja me ble as një bicikletë, se për makinë nuk o mënonte. Ka kënë edhe qëtësi, nuk është se s'ka kënë qëtësi, po ki pas edhe frikë me folë. Tranzicioni nuk rritu shumë i keq, shumë i ranë, sepse edhe mas rramjes regjimit komunist, dhe më thanë kishte korupcion, kishte njerëz prapë që shërbenin partisë komuniste dhe vazhdon edhe sot e kësaj dite që Shqipëria vazhdon të jetë në tranzicion edhe mas 34 vitesh. Çfarë ndryshimesh keni vëri në vend dhe në jetën tuaj pas përfundimit të komunizmit? Ndryshimet janë cilësore, janë për mirë, ka dhe më thanë Shqipëria po përparon, njerëzit jetojnë ma mirë, shprehen ndjeshen, por një arsye shumë e rëndë që po dëmton është korupcioni, që dëmton shoqërinë dhe shtetin. Ndryshimet janë thelbësore, edhe në jetën personale, edhe në vend janë ndryshime, sepse ekonomia tregut zhvilloi shumë njerëzit,
të gjithë shumica hapen dyqane, hapen punishte, hapen kompani, firma, ndërtimit, ata që ishin më të shkate, më të zot të punës. Ndërsa disa shumica, që në mas mosha jeme, shumica ishte ide që dorin në pension, ishin e privume nga shumë gjëra ekonomike, se nga pikpamja politike ishin paka shumë shlirum nga kthetet e komunizmit. Si e vlerësoni këtë periudhë për historinë shqiptare? Për ma mirë, adesso tash jena shumë ma mirë, kuptan me ndryshimet që janë ba, dijet e pun, tash ke pun kanë tash 30 vjetë, kanë fillu ndryshimet, e mlihen, gjithçka, gjithmonë e ma përpara, jena të i hecë. Njerëzit kanë hapë fabrika, kanë hapë... 50 vjetë më aftë. Dijet e pune. Nuk mund të krahasohena me shumë vendet botit e Europës, po jena të hecë përpara. Kjo periudhë e vlerësohet si kapitalizëm i egër. Kapitalizmi në Europë është shumë i mirë, është i zhvilluar. Se të si me hapin e Shqipërisë, kena pa si zhvillohet Europa, por në Shqipëri është një kapitalizëm i egër, kapitalizëm gjakpirës, vetëm me zhvillu ekonominë e tregut ma shumë për vete, edhe shteti me reforma nuk janë shumë reforma drejta. Taksat, tatimet, me këta jetën shteti, me këta zhvillohet shteti, taksat, tatimet janë ma pak, ma shumë për çmimet, ma shumë për klasën e mesme, se sa për oligarket e ata pasoniques. En 1991, l'Albanie était considérée comme le pays le plus pauvre et isolé de toute l'Europe. En effet, cette nouvelle démocratie ne règle pas tout. L'économie s'effondre, la corruption prend énormément de place et certaines régions s'appauvrissent plus qu'avant. Après la chute du communisme, les gens peuvent de nouveau quitter le pays. La population fuit donc l'Albanie et migre en masse vers les pays voisins comme l'Italie et la Grèce. Cela crée une crise migratoire et montre le désespoir du peuple envers leur pays. Il n'y a cependant pas que des mauvais côtés. Dorénavant, les nouvelles générations peuvent goûter à la liberté d'expression, avoir accès au monde extérieur et rêver d'un nouvel avenir. Une fois le régime fini, les Albanais en sortent très marqués et changés. Finissons ce reportage par une perspective personnelle où nous pourrons observer les impacts de la chute du régime sur la population. Jeta jeme ka qenë periudha aktiviteti kryesor ka qenë në kohën e komunizmit. Të gjitha kujtimet qoftë të këqija, qoftë mira, i kam prej asaj kohe, prej asaj moshe. Jeta jeme ka qenë shumë vështirë, jam rrit me varfëri, por shkollimi më bani mund që përmërësisht se kam bërë shkollën larg familjes, më bani mund që të kem pikpamje tjera për jetën, edhe standardi ekonomik ishte ma i mirë, sidomos mas i kam mbaruar shkollën e lartë. Shumë gjana, po ishte edhe shumë dashuri mes njëri tjetrit me shumë gazet. Primet ka kënë tjetër ku ka kënë shumë në të ku kena pas ma frimitet, ma dashuri njëri për tjetrin. Për zotin, tash njerëzit edhe janë shpërdarë për bote, ka ndryshu kohat, kohët ndryshojnë, po kena edhe kujtimet mira, unë për veti feminin teme e kujtaj edhe të mirë. Pavarësisht se ka kënë poverta, ka kënë fakuradhek, po e kujtaj të mirë. Me prind që më kanë dashte, me motra me vlezën që e në dashte, me miqe me shokë. A ka diqa që të ka prek veçanërisht? Shumë s'kena pas, a kuptan, ki punu tanë ditën e s'ki keni zoti me plëcu dëshirat vetë vetës, a kuptan, do që me dalë me shoqe, s'kishe lek me pi kafe. Ka kënë shumë poverta, a kuptan, janë shumë ka dhe gjanat mira, po edhe shumë gjanat varfënije madhe që nuk jarojmë maskuj masë.
Qa kemi thonë brezave të ri për këtë periudhë? Brezat e ri për këtë periudhë duhet punojnë shumë, duhet studiojnë shumë, sepse i kanë kushtet me studiu, edhe i kanë kushtet me i zgjellë si mas profesionin e cila ta marojnë, nuk duhet të impresionohen, të dorëzohen para sakrificave, por duhet studiojnë shumë, sidomos. Mi thonë që kanë kenë kohë të vështira, nuk është si sot që ju jeni të lirshëm, keni lirinë e fjalës, lirinë me dalë, me studiu, me punu ku të keni qejf, me ndryshu vendin e punës, me jetu çfarë shteti doni. Me jetu çfarë shteti doni, me ba qa dëni. Ne s'kena mujt me ba ashtu, se si kena pas të kalan komunizmi. Mesazhi do të ishte që brezi i ri të punoj për Shqipërinë, të marrë fatet e vendit dhe të mos largohet nga Shqipëria. À travers ce documentaire, nous avons découvert l'histoire d'un pays résilient ayant vécu un régime totalitaire et un monde totalement coupé de l'extérieur. Cette période de pauvreté, d'oppression et de manque de liberté aura grandement marqué la société albanaise. Malgré les impacts laissés par la dictature, l'Albanie a su s'en sortir victorieuse. Sa population peut maintenant rêver grand, enfin se sentir libre et construire un avenir qui lui convient. Ce récit, raconté à travers de vrais témoignages de personnes ayant vécu ce régime, nous rappelle la chance que nous possédons de vivre dans un monde libre avec tous nos droits fondamentaux et de ne jamais les tenir pour acquis. L'histoire de l'Albanie communiste est un rappel pour tous, un rappel des durs temps sous un régime autoritaire, un rappel de la persévérance de tout un peuple et un rappel qu'un tel régime ne devrait plus se produire nulle part dans le monde.